Të nderuar televizionistë, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sotme. Do të trajtojmë sot shifrat e dalë nga regjistrimi i popullatës së vitit 2023, ai që njihet si censi 2023, të publikuara pak ditë më parë, por parë nga këndvështrimi i demografëve. Unë jam nderuar që me mua sot në Express është profesori i demografisë në London School of Economics, zoti Arjan Gjonxhaj. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranuat ftesën, po si lexuat së pari shifrat e censit? Shiko, është një pyetje që më është bërë këto ditë në disa ekrane dhe përgjigja ime ka qenë gati e njëjtë që ne jemi, unë si Arjan, si demograf isha brenda pritshmërisë. Qa do të thotë që isha brenda pritshmërisë? Ne vazhdimisht bëjmë projekcione, siç bën edhe Instati, siç bëjnë gjithë institucionet e tjera që merren me këto projekcione të dhënash. Dhe në qoftë se projekcioni i Instatit ishte 2.7 milion që duhet dilte, projekcioni im ishte midis 2.4 dhe 2.45. Pse ndryshe, sepse Instati ka bërë projekcionet në 2011 në regjistrimin e kaluar, ndërsa ne i updetojmë vit pas viti mbi bazën e të dhënave që ne marrim nga vende të ndryshme, për shembull numri i azilantëve, numri i njerëzve që kalojnë kufirin e të tjera të tjera, po qoftë edhe regjistrimet e 2021-shit në disa nga vendet ku presin më shumë shqiptar. Pra, për mua 2.4 milion që ishe brenda pritshmërisë, ishe ajo që mendoje që do dilte. Ishte kjo shifra kryesore që ju po, merrni nga censi apo që prisnit nga censi? Kjo shifra kryesore çdo regjistrimi. Pse çfarë ndodh? Shoqëria funksionon mbi bazën e planifikimit, mbi bazën e treguesve të ndryshëm, çdo gjë. Edhe prodhimi përgjithshëm bruto për frym llogaritet mbi bazën e kësaj shifre. Pra kjo shifër është, si të themi, në emërusin e çdo lloj gjëje që llogarit qeveria apo edhe institucionet ndërkombëtare apo edhe shoqata dhe shoqëria civile. Pra është baza, duhet dish se sa është numri i popullsisë në një vend që të planifikosh. Planifikosh për shoqërinë, edukimin, planifikosh për shëndetësinë, të planifikosh në nivel lokal, sa shkolla duhet të kesh, sa qendra shëndetësore, të planifikosh për sa i përket zhvillimit ekonomik, çfarë fuqie punëtore të kesh, apo edhe për moshën e tretë, për pensionin. Ishte e pritshme kjo sasi rënje, kjo shkallë rënje? A, kjo është diçka shumë interesante për të diskutuar. Shqipëria përgjithsisht na ka befasuar demografëve në botë. Për shkak unë e them që në qoftë se me regjistrimin e parë në 2001-shit, ne prisnim një lloj largimi shumë të madh dhe 2011 nuk e prisnim që të ishte kaq i madh. Pra të ishte të gjysmë milion që ajo që ne quajmë migracionin neto. Ndërsa kësaj radhe, në qoftë se nuk e prisnim në 2011, që kësaj radhe e prisnim, sepse të gjithë shifrat ishin që do të vazhdonte migracioni pak a shumë me të njëjtin ritëm. Kur thoni migracion, është vetëm migracion largim apo janë vjetë? Jo, largim vajtje ardhje, me fjalë shumë e vështirë që ti të kapësh vetëm një rindrejtim. Teknika ka, po duhen shumë bazë të dhënash. Regjistrimi i popullsisë është shumë i thjeshtë. Ti ke popullsinë 2023-shin, popullsinë 2011-shin. Përse ndryshon popullsia? Shtohen lindjet, heqin vdekjet, edhe plus minus migracioni neto, do të thënë njerëzit që largohen dhe njerëzit që vinë. Dhe ky migracion neto në këtë periudhë ka vazhduar pak a shumë të njëjtat ritme si më parë. Që do të thotë që nëse nga 2001 në 2011 ne kishim pak nga 11 në 2011 ne kishim pak a shumë rreth 45-48 mijë shqiptar që linin vit për vit vendin, në 2011 në 2023 kemi pak a shumë të njëjtën shifër absolute, por duke u ndarë në 12 vjet bien çik ai numri që është në vit, s'është kuam më gjatë, domethënë bie tek 41.5-42. Un po flas pak me shifra brenda një kuadri, sepse dua të jemi sakt kur ti bëjmë llogaritë të dhënat sapo kam dalë dhe ne e quajmë në regjistrimin e popullsisë, duam të qerojmë orizin, se ka shumë gjëra për të testuar dhe për të parë. Për të mos thënë edhe me doreza boksi pastaj. Edhe me doreza boksi një pjesë e madhe jone. Tani jone, po të tjerët. Pse po të kurret kryesisht popullsia joni? Është llokma më e madhe kjo e migracionit? Ke shumë drejt. Edhe kjo është një pyetje shumë e rëndësishme për demografinë. Historikisht ne kemi menduar që një popullsi të kurret, domethënë plakat, që do me thënë që ka një numër më të madh njerëzish në moshën e tretë, se sa ka fëmija apo në moshën e riprodhuse apo në moshën e punës. Popullësia shqiptare, ky regjistrim na tregoi neve që kemi dy pasoja të mëdha. S'kemi njerëz në moshën e punës dhe nuk kemi njerëz në moshën e tretë. Që t'i shpjegoj se si ka ndodhur kjo është shumë e rëndësishme. Historikisht ne mendonim që fertiliteti ose lindshmëria është faktori kryesor. Domethënë, nëse ti s'bëje lindje 60 vjet përpara, ato do ishin pensionistët e sotëm. Ndërsa në
në fillim të viteve 90, ku edhe u kap që pjesë e këtyre studimeve, ne vërtetuam që edhe rritja e gjamësis mund të qoj në këtë mplakje të popullsisë, në rritjen e përqindjes. Dhe tek ne kjo është rritur, por nuk është faktori kryesor. As lindshmëria 60 vjet përpara, se kishim 4-4.5 fëmijë për grua. Faktori kryesor që e ka mplakur e ka tkurrur popullsinë tonë është emigracioni, ose siç ne e quajmë, është mplakja e popullsisë nga mesi, që do të thënë kur largohet mosha e fuqishme. Bravo, kur ka ikur mosha e fuqisë punëtore, kur ka ikur mosha riprodhuese, ty të influencohen dy gjëra. E para ke më pak taks pagues që të mbajnë këtë moshën e tretë, dhe dyta, në mënyrë absolute ke më pak lindje se të ikin njerëzit nga mosha riprodhuese. Se lindin jashtë, ashtu. Pa. Tani ne jemi mburur shpesh që kemi këtë fuqinë e lindjeve 4.5 e quajtë ju për grua para 60 vjetësh. Si ka ardhur kjo duke u tkurur se dhe kjo ndikon, ose kjo mosha e shëndosh sot është ajo që duhet kishte lindur atëherë. Kjo është natyrale. Pse them natyrale? Në demografinë kemi diçka që quajmë tranzicioni demografik. Që të gjitha vendet kanë kaluar. Edhe ne kemi kaluar. Dhe kjo lindshmëri, po ta shikosh se trajektore, është gati lineare që nga koha e komunizmit. Do me thënë, nga 1960 që këshim 7 fëmijë për grua, fillon bie gradualisht me 3.2 në 1990 me rënjën e shtetit socialist, dhe tashi ka kaluar tek 1.3, 1.2, nuk e kam parasysh, sepse duhet të ndryshojmë me rusët tashi që të shikojmë se si kanë dal treguset e ri. Dhe kjo është lineare. Në këtë tranzicion demografik që unë përmenda, të gjitha vendet kalojnë. Nga një regjim që ne kishim shumë lindje, shumë vdekje, bien vdekjet në fillim dhe rritet popullësia. Këtu është rritur popullësia në gjatë kohës komunizmi, do me thënë neve përmisuam shumë jetë gjatësin, filluam të jetojmë gjatë, por vazhduam të mbajmë lindshmërinë lartë dhe u rrit popullësia. Tashi ne jemi në një situatë ku edhe lindjet janë të vogla, edhe vdekjet janë të vogla dhe ne e quajmë këtë fundi tranzicionit demografisë ose mplakje e popullësisë. Ku është e veçantë Shqipërisë, është që kjo ndodhi nëpërmjet emigracionit dhe kjo ndodhi në një shpejtësitë të jashtëzakonshme kohore. Mund të them është plakja me bindje, se unë jam duke bërë një projekt, duke shkruar një artikull për këtë, me bindje mund të them që është më plakja më e shpejtë e popullsisë në Europë. Me rajonin si jemi, se kur themi Europën, kuptohet që jemi, po, se kemi shqiptar, apo popullsi shqiptare edhe në Kosovë, edhe në Maqedoninë e Veriut. Këta, kam përshtypjen që kanë më shumë lindje se ne. Jo dhe shumë më tepër se ne, sesa janë poshtë asaj që ne i themi nën nivelin riprodhues të 2.1 fëmijë për grua. Janë europianizuar shqiptarët? Po, pa tjetër, sepse s'ke nga lëvizë, është pjesë e proceseve, zhvillimi vjen edhe me ndryshime demografike. Ne thonim në vitet 70-80, demografët thoshin që kontraceptivi më i mirë është zhvillimi. Dhe në momentin që ti zhvillohesh, bie dhe lindshmëria. U përpoqën kinezët ta ulin, u përpoqën ta rrisin, e ulen me forcë, duan ta rrisin, tash e kanë liberalizuar. Nësa në raport me jo shqiptarët e rajonit, duke filluar që nga Kroacia, Slovenia, Bosnia-Hercegovina, Serbia, jemi, ata e kanë filluar tranzicion çik më herët se ne. Do me thënë rënje lindshmërisë në këto vënd është çik më herësh. Ajo që është më interesant është që rënja jonë është më e fuqishme. Do me thënë jemi poshtë nivelit të lindshmërisë në këto vënd. Me shqiptarët e rajonit, me gjithë se e kanë pak më të lartë se ne lindshmërin, për sëri e kanë tullet, që do me thënë e kanë poshtë nivelit të riprodhimit, që e quajmë ne 2.1 fëmi, 2.2 fëmi për grua varet mortalitet. Që do të thotë kjo, për dëgjusin, kjo do të thotë që një shoqëri, një popullësit të riprodhojt, i duhen të pakten një vaj, një nën të prodhoj, të lind një vajzë, e cila duhet mbijetoj deri në fund moshës riprodhuese. Dhe në këtë ne jemi gjithë poshtë këtij niveli, do me thënë që popullësit tona në të ardhme, në gjeneratet e ndryshme, nuk do të riprodhojnë vetë njëtën për masa që janë riprodhuese. Po, a është kjo për të alarmuar, duhet një qeveri e përgjithshme të alarmohet në këtë moment? Ja. Fenomeni nuk është vetëm shqiptar, fenomeni është ndërkombëtar, fenomeni është europian, fenomeni është amerikan, amerikano-latin, aziatik, përmenda Kinën pak më parë, dhe natyrisht është edhe i rajonit tonë. Pse nuk është për të alarmuar? Nuk është për të alarmuar për faktin që neve kemi një ulje të popullsisë. Të gjithë vendet e Europës lindore kanë ulje të popullsisë. Në këtë drejtim ne nuk kemi pse alarmuar. Do me thënë nuk është një gjë jashtëzakonshme që po ndodh tek ne. Ka ndodhur biles me përmasa më të mëdha në Irland në kohën e varfërisë madhe të krizës patates, ka ndodhur në Angli, kur një pjesë e madhe e popullsisë emigroi në vendet e reja. Por ajo që është interesante është që çfarë do bëjmë neve që të përgjigjemi plagëve socialeve, ose më mirë letë mos ta quajmë plagë socialeve, fenomeneve që pasojnë nga ky çpopullim i pasojave. Çfarë do të bëjmë ne?
Se e bërë pyetjen vetes tash edhe gjej momentin e përgjigjes. Ju kërkoj ndjesë. Po, e vërtet është. Duhet të shikojmë çfarë janë pasojat e këtij kësaj kurrjes popullsisë. Për mua ka dy pasoja të rëndësishme. Një është mungesa e fuqisë punëtore dhe dy është mplakja e popullsisë. Ne zakonisht kur siç e shpjegova në fillim bie vdekshmëria dhe qëndron lindshmëria lart kemi atë që e quajmë fenomenin e dividendit demografik ose përfitimit demografik. Do të thënë që ti ke shumë njerëz në fuqin punëtore dhe mund ta zhvillosh ekonominë në mënyrë ekstensive. Do të thënë kur ke një ofertë lart punëtorëve ke kërkesën e ulët, do të thënë që bie çmimi i pagave, ti zhvillon një ekonomi ekstensive. E shfrytëzoi që nga revolucioni industrial Anglia, Japonia në vitet 60, Kina më në fund. Por kjo nuk mban gjatë. Ne e humbëm këtë shans, sepse ne na emigruan njerëz. Atëherë çfarë duhet bëjmë ne? Ne duhet mendojmë që do të kemi një ekonomi produktive. Është Shqipëria gati që të ketë një ekonomi me produktivitet të lartë, një kohë që në gjithë Evropën produktiviteti është relativisht i ulët me në krahasim atë çfarë duhet të ishte? Dhe a kemi ne kapacitete njëherë për të patur një ekonomi të tillë? Kapacitetet nuk është se si ke, mos harro që ke një emigracion jashtëzakonisht kualifikuar. Qofse do dish që të thrasësh mendjet e këtyre njerëzve që janë jashtë, nuk më shqetëson më shumë ajo, më shqetëson fakti se si ekonomia do të mbush disa sektorë që janë duke u zhvilluar shpejt. Për arsye se ekonomia shqiptare po zhvillohet shpejt. Disa nga parashikimet janë jashtëzakonisht të larta. Për shembull, ka ndryshuar dhe vlerësimi financiar në botë i riskut të investimit në Shqipëri që është gjë pozitive. Dhe kjo bën që ty do të vinë investitor. Por ku do i gjejnë këta investitor krahët e punës? Do shkojmë ne drejt fenomenit të gjithë vendeve zhvilluar që kanë marrë krah punën nga vendet e tjera? Po. Ka filluar me sa diun disa sektorë si turizmi apo ndërtimi kanë filluar të marrin. Po sa e mbajtshme do të jetë kjo në terma fatgjatë? Dhe këtu pasaj fillojnë diskutimet që janë të në nivelit të gjithë vendeve të zhvilluara, duhet të rrisim lindshmërinë, a mund të rrisim lindshmërinë, sepse ka dështuar edhe disa modele. Modeli për shembull gjerman me një shtet social të fuqishëm deri në moshën 18 vjeç ka dështuar. Modeli më i avancuar që mendonim ne që ishte modeli skandinav dhe përpiqeshim ta kopjonim, një kombinim i një shteti social shumë të fortë me legjislacionin shumë të fortë për të drejtat gjinore, veçanërisht të punësimit dhe të lejeve për lindje ndaj femrës, po edhe bashkëmarrje. Si shpjegohet që dështojnë gjitha këto iniciativa sociale tek lindshmëria? Po trembën njerëzit. Jo, nuk është puna atje, po ta kisha përgjigjen do kisha marrë një çmim nomor. Nuk është përgjigje se po ta dinim përgjigjen do kishim bërë diçka. Unë mendoj që kjo ka të bëjë me për shembull në Europën juglindore, siç vende siç është Italia dhe Spanja është vërtetuar që kjo ka të bëjë me pasigurinë në tregun e punës. Domethënë gjeneratat e reja nuk kanë punë të përhershme si gjeneratat e prindërve të tyre që ishin më të garantuar për jetën, për ciklin e jetës. Ndërsa në vendet që janë më liberale, me një kapitalizëm më liberal, ka të bëjë shumë me teoritë ekonomike të consumer choice theories, do me thënë që njerëzit preferojnë të kenë më pak fëmi dhe të kenë më shumë të ardhura o të kenë një jetë më të mirë. Ka rëndë disa teori tjera, për shumë, po të këthejemi revolucionit industrial dhe asaj periudhe, një teori që ka qenë teoria e investimit për moshën e tretë. Në shoqëri tradicionale, akoma, si që është për shumë juglindja e zisa, apo neve këtu në Balkan dhe në Mezde, kujdesja për moshën e tretë mbetet brenda familjes. Ose më mirë, dëshirojmë ne që të mbetet brenda familjes. Po dhe kjo ka ndryshuar. Do me thënë, ti nuk investon të një fëmi që të kujdeset për ty. Jo, ne s'kemi investuar asnjëherë në atë mënyrë tek fëmia që kujdeset për prindin, po tradita ka qenë e tillë. Megjithatë, edhe tradita. Ktu e kisha llafin tek investimi, tek investimi familjar, i vlerës familjes. Ti kthehem pak asaj që thatë, te siguria e brezave të mëparshëm tek një punë e sigurt, po edhe brezat e mëparshëm të kaq sigurt nuk e kanë patur, se kanë patur dy luftra për shembull. Një brez para jush apo dy breza para meje kanë qenë nga lufta e parë, lufta e dytë botërore, të paparashikuara, po i kaluan dhe ato. Çiko, parashikimi bëhet fjalë në nivel kombëtar, nuk bëhet fjalë në nivel individual. Kjo është shumë e rëndësishme që të kuptohet tek lindshmëria. Lindshmëria është një zgjedhje individuale. Dhe po të shkosh në kohën e komunizmit, profesor Michael Marmot, një nga profesorët e mëdhej të epidemiologjisë sociale, thotë që në kohën e komunizmit ne kishim një stres
të përbashkët, që ishte stresi ndaj shoqërisë. Nuk e kishim stresin individual aq të madh, si thua, kontrollin rreth rrethanave tona. Shpërndarje trysnie, thonë ju. Nuk është përdarje trysnie më tepër se sa është, edhe deri diku shpërndarje trysnie, por nuk është, është kontrolli ndaj asaj që bëje. Domethënë ti e kishe punën. Sa ishte njëri punën, merri atë që merrje, dhe shkoi në shtëpi. Dhe kjo do të ishte mbas 10 vjetëve, 15 vjetëve, po të mbyllje gojën dhe po të rrije pa folur. Po për kur përmenda luftrat ishte tek paparashikueshmëria këtu ta. Patjetër, patjetër që janë. Luftrat bëjnë kanë atë që ne quajmë efektet temporale, tempo effects, që do të thënë që dëmi është shumë i madh në një kohë të shkurtër. Dëmi shumë i madh në një kohë të shkurtër, po nuk e kanë efektin afatgjatë siç e kanë për shembull vdekshmëritë këto, sepse luftrat efektin më të madh e kanë që çiftet ndahen dhe s'bën fëmijë ato 4 vjet luftë. Nuk është efekti i humbjeve njerëzore ai që krijon problemet e demografisë. Megjithatë, shikoj. Është vërtet vitet 30 që kanë qenë vitet e depresionit e kanë pasur këtë problem. Kemi baby boomin e mbas luftës dytë botërore, domethënë njerëzit ishin të lumtur. Se patjetër ishin të lumtur, kemi baby boomin e viteve 60 ku ekonomitë perëndimore edhe lindore po bënin jashtëzakonisht mirë, periudha më e lartë e zhvillimit do të thosha në shekullin e 20. Dhe tashi jemi në një gjendje që të gjitha vendet po shkojnë drejt asaj fazës fundit që thashë unë, ne e quajmë long lives and low births, do me thënë jetë të gjata dhe lindshmëri të ulët. Që kam bartin problemet e tyre me vete, se kush do paguaj pensionet e këtyre jetë gjatëve? Ke absolutisht dakord, ne thamë që dy janë problemet. Njëra është fuqia punëtore, që e trajtuam paka shumë, dhe tjetra është mplakja. Mplakja popullësisë është problem për të gjithë, është si për vendet e zhvilluara, dhe vendet e pazhvilluara. Por vendet më të zhvilluara janë më të përgatitur se ne, se kanë më tepër financa për t'i përballuar. Ku është problemi? Janë tre elementë që do t'i nxirja si më të veçantë. Problemi i parë është problemi financiar, pensionet. Ne jemi me një sistem që jemi me pensionet pay as you go. Do të thënë, ai taks paguës se sot paguan për atë të moshuarin sot. Si është zgjidhur deri tash? Është zgjidhur me remitanca. Do të thënë, gjenerata ime ka dërguar të ardhura për të paguar për prindrit tanë. Por, edhe gjenerata jonë është bërë me familje, ka fëmijët e vet dhe deri diku po bëjnë dhe gjyshën një pjesë e njerëzve. Do me thënë, kjo transfera nga një, nga përëndimet të ka filluar të kurët, po do të kurët akoma më shumë, e para. E dytë, kjo është mënyra si kemi zgjidhur. Si e ka zgjidhur përëndimi? Përëndimi filloi të fus, ka bërë dy veprime. E para futi pensionet private, të cilat janë pak volative, do me thënë, nuk janë 100% në një treg që është vetë shumë i lëvizshëm. Kili mbahet si një nga vendet që i mbajtë edhe pensionin shtetëror dhe pensionin privat. Anglia dhe Amerika janë ekstremet e kundërtave me pensionet private. Ka edhe pensionet e forta europiane, si janë vendet si Gjermania, Italia apo dhe fqinja tan Greqia e të tjerë. Kjo është një version që duhet futur pensionin privat. Dhe rruga e tretë që e ka zgjidhur gjithë bota është që ka rritur moshën e pensionit. Pse? Ne po jetojmë më gjatë dhe ne po jetojmë më të shëndetshëm. Jo vetëm moshën e pensionit, por Greqia smuni futi edhe të shtunën detyrim të dytëdijshme detyrim punë. Shiko, kjo zgjidhja përfundimtare është zhvillimi i teknologjisë. Ne po teknologjia po zhvillohet aq shumë sa një pjesë e madhe punëve manuale do të zëvendësohen nga nga teknologjia apo inteligjenca artificiale. Apo inteligjenca artificiale, se nuk shkova deri atje se komplikohet pak çështja. Dhe kjo do të sjell që të rris produktivitetin. Po rritë produktivitetin, do të thonë masën që prodhohet nga një individ, ti mund të kesh më shumë të ardhur për të dhe po të vëshre një pjesë e madhe e ekonomive të mëdha dhe të zhvilluara fillojnë mendojnë të kemi një rritje ekonomike me tre elemente. E para tjetë equal, do të thonë tjetë e barazueshme, do të thonë tjetë një rritje ekonomike për gjithë, e dyta tjetë një rritje ekonomike me koshiencë ndaj ambientit, do me thënë që mos ndodhim ambient, dhe treta, tjetë një rritje ekonomike me bazë inovacioni, do me thënë që të rrisim produktivitetin dhe përmjet zhvillimeve teknologjike. Për mua kjo duhet e ardhme, zgjidhja, jemi në gati në Shqipëri, ne duhet i bëjmë gjitha këto masat pak nga pak, në fjalë qeveria duhet filloj të ndimoj në krijimin e pensioneve private. Për shembull, unë kam pension privat si që kanë 100% e pedagogve në Anglisë, sepse është një skem e cila funksionon duke mbështetur nga universitetet vetë, po edhe nga kontributi im. Dhe universitetet paguajnë dy fishin e individit, dhe këtë po mund të filloj ta bëj dhe shteti duke kontribuar pak nga pak. E dyta mund të bëj që neve na pëlqen s'na pëlqen do rritet mosha pensionit. Neve nuk mund të dalim më siç dilin prindrit tan 50 edhe 55. Unë
e kam moshën e pensionin 67 në Britani, por nuk është çudi që të marrisin rrugës më shumë 69. Dhe po flitet në disa nga këto vende. Ne nuk kemi as francezët që dalim në demonstrata kur na rritet mosha e pensionit, kur e donin t'ia bënin nga 62 në 65. Pra, ka zgjidhje, po janë shumë komplekse. Problemin më të madh që kemi ne është janë dy problemet e tjera. Një është kujdesi shëndetësor dhe tjetri është kujdesi shoqëror. Kujdesi shëndetësor nënkupton që me moshën rritet sëmundjet kronike. Do me thënë ti jeton, po mund të kesh më tepër sëmundje që nuk çojnë në vdekje. Këto kërkojnë zhvillimin e asaj që ne quajmë sistemi terciar. Do me thënë sistemi spitalor që ti duhet ta kurosh sëmundjen, se sa do ta parandalosh me masa do të ndodhë ajo, dikur do të ndodhë. Kjo është një gjë që duhet mendojë qeveria. Në një fjalë, një investim më i madh në shëndetësi, se ne e dimë që për frymë popullsisë ka shkuar poshtë dhe duhet rritet. Jo si vlerë absolute, si vlerë absolute është rritur, por për arsye se po plaket popullsia, ti ke nevojë ta shtosh akoma më tepër, por mbi të gjitha kush do kujdeset për këta prindër? Tradicionalisht e kishim motrat dhe vëllezrit që kujdesin. Tash s'ka as motra as vëllezër. Më i vogli. Më i vogli në familje. Djali më i vogël, themi ne, po në fakt përfundon goca. Në çdo vend botës vajzat kujdesen për prindërit. Dhe ti, ne po bëjmë si Kina që ke një fëmijë nga një çift dhe katër pleqë që kujdesen. Domethënë që piramidë këtyre mbrapsht. Dhe neve nuk e kemi traditë kujdesin institucional që ti çojmë prindrit në azile, në shtëpi kujdesi. Kemi turp. Është turp shoqëror i madh biles. Në një kohë që bota perëndimore ka pasur edhe 300 vjet përpara, anglezët çonte depozitonte para në kishë dhe kisha kujdeseshe për moshën e tretë. Dhe nuk e ka problem kujdesin në ndërsa ne kemi problem. A ka zgjidhje? Japonia e bëri një zgjidhje shumë të mençur në vitet fund viteve 80, fillim viteve 90, kur çoi incentiva, çoi shtysa tek householdi, tek familja, që do me thënë që në qofë se ju do t'i mbani prindrit në shpi, keni ullje taksash, keni të ardhura më të mdhaja, e të tjera, tjera. Po problemi me i madhë është që ne s'kemi kusht i mbajtë njërës të shpi. S'kemi fizikisht njërës. S'kemi fizikisht njërës, dhe kjo është një problem shumë. Te kjo të kurja fizike, jemi një lloj ne, është një problem që migrimin e kanë, jo vetëm ne, po e kanë edhe të tjerë, se ne na duket sikur vetëm nga Shqipëria po ikin njerëzit. Po mirë, është kjo bota jonë, ky fshati jonë, këtu që quhet Shqipëri, më fal për përdorimin e kësaj terminologjisë, po ky fshati jonë, ne kujtojmë që çfarë ndodh këtu është gjë më e rëndësishme në botë se ndodha asgjë kundër. Jo, jo, ka kaluar bota, të gjitha gjërat që po i kalojmë ne ka kaluar bota. Dhe prandaj ta dha shembullin e Japonisë që ka zgjidhur. Kina nuk ka pas pensione për fshatin siç kemi pasur neve. Edhe neve kemi pasur shumë të ulta. Kina filloi të fusi sistemin e pensioneve neve për njerëzit nën komunizëm që kanë punuar në fshat. Ka zgjidhje, mund të krijosh fonde të ndryshme. Mund të jesh dhe inovativ në zgjidhjet e tua. A ka popullsi që janë plakur, Bosnia Hercegovina, Kosova është në atë periudhë, por nuk është në shpejtësinë tonë. Unë jam duke bërë një artikull, mbasi edhe mendimi demografik ka ndryshuar në këto 10 vitet e fundit. Edhe bota perëndimore kujtoi që emigracioni s'kishte fare rëndësi. Por një artikull nga Murphy edhe një artikull tjetër nga një kolegë amerikan, Sam Preston, të dy artikujt shikojnë që në tranzicionin demografik, në plagën e popullsisë, faktori kryesor ka qenë emigracioni. Domethënë kjo është fare lajm për ne të fushës. Është lajm për popullin, po. Tani, për ju të fushës, metodologjia e mbledhjes shifrave, ishte e sakt, ishte e rregullt? Po, them që po. Do t'jap disa shembuj këtu, sepse ju e dini më mirë se unë. Unë jam vëzhgues i jashtëm i Shqipërisë që vi shpesh. Unë nuk e kam humbur marrëdhënien me Shqipërinë në kuptimin e punës shkencore. Dhe vazhdimisht jam, po i prapë mbetem vëzhgues i jashtëm. Dhe si vëzhgues i jashtëm, unë do të them që unë kam qenë i përfshirë fizikisht, do me thënë me kontrat, ose si i dërguari UNFPA-s, ose i dërguari Komitetit Europian, EU-s, në 2001 dhe në 2011, do me thënë kam qenë fizikisht i përfshirë. Të dyja regjistrimi është zakonisht mira. I 2001 i mrekullueshëm se vinim nga një kohë që kishte probleme. I 2011-s shumë i mirë, bilis mbuli mbushmëria ishte më e lartë se Italia dhe se një pjesë e vendeve tjera. Në këtë vërtetim, unë personalisht nuk u përfshiva për arsye personale, po ekipi që e ka drejtuar është komplet ekip nga më ekspertët e OKB-s, e UNFPA-s. Do me thënë, dhe pjesën më të madhe të, unë kam qenë i përfshirë vetëm në bërjen e pyetësorit për disa pyetje që më bënë në atë fazë, edhe ishin të gjithë profesionistë ata që janë përfshirë. E para, e dyta,
Instati ka një traditë jashtëzakonshme në mbledhjen e dhënave dhe janë këta po punonjës. Me drejtoresha e Instatit ka qenë në dy regjistrimet e kaluara, po ka qenë dhe në vërejtimin e 2002-shit të standardit të nivelit jetesës që ka fituar çmim ndërkombëtar nga Banka Botërore si vërejtimi më i saktë në kohën e Milva Ekonomit. Domethënë, ne të dhënën në vitet 2000 kemi pasur më të saktë se gjithë Ballkani. Kjo është shumë e rëndësishme për të. Kjo është baza mirë edhe për sot. Kjo, po baza janë ata njerëz që mbledhin. Me fjalë, kapacitetet janë. E dyta, çfarë ndodhet gjatë regjistrimit? Sepse frika e njerëzve ekziston nëse shteti ndërhyr. Dakor? Ose manipulon. Ose kur themi ndërhyr, po manipulon. Manipulon. Po ne sepse ne fjalën manipulojmë e përdorim kur i rregullojmë të dhënat, nuk e kemi me konotacion negativ siç e keni ju. Domethënë, dhe unë njihem si ekspert i manipulimit të dhënave, domethënë me konotacion pozitiv të rregullimin e dhënave. Dhe në këtë vit ka pasur një sistem jashtëzakonisht rigoroz. Sistemi i parë që u fut kapis, domethënë u fut sistemi me tablet, ku e dhëna lidheshet direkt me database-in kryesor, ku në ngarkim nuk ishin shqiptarët. Ishte një kolegu jon italian që është më strikt se sa vet papa kur vjen puna katolicizmit. Domethënë dhe shkonte direkt. E dyta, për herë të parë ne përdorëm GIS mapping. Kush është problemi i madh në dhëna? Nuk është se nuk po vi, po trokas të gjitha, pastaj do vi për dytën, tretën, katërt, derisa të mbledh informacionin. Po se gjitha nga ty, do filloj të pyes komshit. Po nuk e gjitha këto informacion. GPS-i na ndihmon neve që ti alokojmë, ti gjejmë ku janë këto zonat ose ato që ne quajmë enumeration area, zonat e numërimit të vogla. Dhe kjo e përmirësoi. Ajo që është më kryesore është që neve bëjmë atë që quhet vërtetimi pas sensusit, 1% të popullsisë. Atje llogarisëm gabimin. 1% e popullsisë u bë jashtëzakonisht kujdesshëm, shkuan nga dy herë për herë të parë. Dhe ky nxori që mbulimi ishte 96.9%, gati 97, një çik më i mirë se sa në 2011-ën. Më i mirë gati aty 3.2 me 3.1. Po ajo që më pëlqeu më shumë ishte koeficienti refuzimit është 0.6. Shqiptarët vazhdojnë presin njerëzit e shtëpia mirë, nuk janë si vendet e tjera. Dhe për të gjitha këto, nga ana procedurale, çdo gjë ka qenë në rregull. Nga ana e kontrollit, se ne kemi një mënyrë tjetër. Më bë pyetjen e parë të këtij emisioni, më that, si të duket dhëna? Pritshmëria ime ishte këtu. Domethënë pritshmëria e një pjesë të mirë të studiuesve ishte që do dilim te 2.4. Dhe neve i marrim të dhënat dhe fillojmë i rregullojmë. Dhe ato analiza që uni përmenda që kemi bërë tash me dhëna tregojnë pak a shumë të njëjtin trend. Me një fjalë, se çfarë do të ndodhte nëse do ishte numri më i vogël? Do të ndodhte që ne kemi pasur një emigracion edhe më masiv se përpara. Kjo është gati e pamundur po të shikosh trendet edhe shqiptarët që janë në perëndim, por është e pamundur mbi të gjitha për një arsye tjetër, se i bie që neve të ardhurat për frymë të kishim më të larta se Kroacia. Ti kishim më të larta se Slovenia, ti kishim më të lartë, i bie që ne kemi pas një produktivitet ekonomie kaq të lartë sa kryeministri i Shqipërisë do kishte dalë televizor ditë për ditë nga 2 orë duke i thënë njerëzve, "Ej, po zhvillohemi ekonomikisht më mirë se të tjerët." Që ne po zhvillohemi ekonomikisht, po jo më mirë se të tjerët. Do me thënë që pritshmëria është atje ku ne e pristim. Dhe unë të falenderoj që ishe me mua sot në studio. Kënaqësi, faleminderit. Ishte profesor Jan Gjonçaj, ishte ekspres dhe për ditën e sotme. Ju takim nesër në të njëjtën orë. Bashkëmirë takofshim.